Jo, përshëndetje Shqipe, mirë se erdhët të një video e re të chaneli këtu Avdi Berisha. Kena me I bo unë, jom edhe me Diloni këtu përshëndetje. Jo, përshëndetje. Edhe thash ta bojna që ato video, qatë video me Q&A që e kena pas bose, na ka shku dikun që një muj dit, s'kena mujt me bo se s'kum pas ko, edhe ne po jam me punë edhe pikam do punë këninat familjes, edhe qështu. Ta është që jena të I bo këtu bashkë që ku është dhe Diloni këtu me mu. Përshëndetje. Edhe qëtër s'po di shka me thonë, veç po vazhdojna mi lezu komenti I par vjen Pishtina Kengenis 22, ka thonë a ke qenë në lidhje? Jo, Shqipe si më konë lidhje as njëherë, po kur të ma qënë zoti na I qikë në qofë se vjen, mirë në qofë se jo, une s'mirë na mo me këtë punë, kum lonë kur të është kysmet, qatë herë nashta. Pyetja e dytë. Kur do ta takosh Taulant Abaza I babën e YouTube-s? Taulantin nuk e di kur me taku Shqipe, se që 2 herë jam të thonë ko me taku kur vjen Kosovë, po nuk po ka ko asaj se edhe e ka pas dashmën si vjetë edhe s'kena mujt mu taku kur qysh heq, po besoj që shumë shpejt nështë ko me taku, se kështu me pas kontakt me ta kam që 6 muj Shqipe. Që 6 muj kam kontakt me Taulantin për gjitha se në mnimon, diçka që ka nuk dim kalzon qysh mi abo, falemderi shumë pitina, respekte. A do shkosh ndo njëherë në Shkup? Une për veti nuk e besoj se kam kërkan atje në Shkup të familjes, kështu që s'besoj. Ti, Dilona, ki me shku na janë në Shkup ajo? Nuk e di, vesh kur ta baj na I vllag, besoj. Okej. Na I vllag. Okej, shumë mirë. A ki me bo video me Endisin? Që sa Shqipe kena nisën, ko me bo video me Endisin, anik ne po edhe Endisi edhe ai valla, s'po ka ko, o vlaqko, o bro, se nashta dhe I ka punë të veta. Si koronet jeni të e po dhe veti që s'po jam asune aktiv në YouTube që 7 ditë s'kum qitë video në këtë channel se s'po kam asko. Dhe a do vazhdosh fakultetin, respekte për ty kingje. Se besoj që ku me vazhdu fakultetin se ma heret kur kum dash me shku në fakultet s'kum mujt me shku se kushtet nuk I kum pas, edhe s'kum mujt me shku kështu që nuk besoj. S'po thom njerë nuk I dijet. Kjo ku ka thonë kur ki me nëzir videon, që e ta është për nëzir mi videon. Euron Osmani G5Z ka bo pytje bro edhe një pytje, a muni me bo një bashkëponim ti, Alki Fisi, Shiplej, Zaj dhe Diloni, adin që a kish dhez. E di që kish mujt me shku shumë mirë, po ju kalzova në s'po kam as ko, heq bile edhe me këtë Diloni, si jom të pasën ko, nuk jom të pasë ko me bo video, se leje mo, se edhe me këta tjertë kisha bo, nuk është që s'kisha bo, adin kejt janë të mirë, respekte për kejt, po nuk po kam ko Shqipe une, që me Diloni s'po kam ko me fol heq. A që ashtu? Po ty be, në është në avdia po është në për punë të në kuën. 24 orë, I zantë, me punë të veta, s'po ko. Po ty be, na ka bo pytje Leotrimi. Kur ke fillu YouTube-ën dhe a ki pas dikon që t'kan dimu mi arrit këto suba? Une YouTube-ën Leotrimi kum vazhdu që 3 vjetë, do me thonë 2022 jo une ma herët kum pas bo video, po atë chanelin që e kum pas mu ka haku edhe nuk kum mujt me këthuj mo, edhe qështu sone jëm konë YouTube që sa me thonë o vlo që pi 2018 Shqipe une kum bo video, po atë chanel ma nuk e kam se ma kanë pas haku edhe kum e të kërkuneq. Atë chanelin ku e kam qëtash, që I kam 6.000 diçka suba, këto ne kum nis që 3 vjetë, 2022 që ne kum nis këto. Euron Osmani, G5Z apet pas ka bo pytjen e njejt. Një, qëfar ka ndodh me Alkin, asë sen s'ka ndodh vlo, mirë është, edhe I video po bën, s'ka ndodh kur gjëja mirë është. 2, a ki me lujt Fortnite në here? Kom lujt Fortnite, e kum qit një video me Fortnite, po nuk e kini pëlqy edhe e kum fshi. Thjesht, e kum fshi Fortnite-in pi kompjuterit, nuk e kam mo, se e kum po video në fund, një video që e kum qit me Fortnite, shtif frek, s'ka hecën heq edhe e kum thonë mo nuk me lujt Fortnite-in heq. As me Battle Royale, as heq kur gjë. 3. Atë mungojnë old videot me Minecraft, u mungojnë shumë. Drejt pju thom, u mungojnë shumë se kena pas ekstrem, kena pas shumë vjufsa që bile dhe po shkojna të kanal jem. Po shkojna se e kumbo Shqipet madhe që shtu puna mi ledzu komentet, adin me mujt mi po dhe ju ma mirë. Videot me Minecraft që I kum pas, ku jën konë, që Shqipe, që ku jën konë. Para 3 vjetë edhe shumë mirë kanë hes me vjusa, për atë ko po thëmë, qëre, shumë mirë kanë shku, edhe që Minecraft me shok, si do mos kur kum lujt, qëre sa mirë kanë shku, këshër në Shqipe se sa mirë kanë hecën, qëre, Dilana, e të e këshyrë, qëre. Po, vesha, bruda, vesha. Këshër në Shqipe sa shumë më kanë hecën, veç këshëre.
Amo shqipone edhe që tashtit me bo video Minecraft, ma nuk heci si për para, se shumë jën bo kundër meje, shumë jën të mshajt edhe ma qëto viewsa nuk muj mi marë, edhe me dasht me bo video Minecraft apet me shok qështu, 4 shok se 5 që apet s'ku me mujt me se shumë e njeri u bo kundër meje, shumë e njeri po më ofendon qka s'po më thët, edhe ma qëto viewsa nuk i marmi. Avde, ata që shojnë bjerën gjepën këtë Po, kështu që nuk ko me bo ma video Minecraft, kështu se e di që s'hecin ma. 4. Pse se blen Sony 300 ose 400? Nuk e blej Sony 300 ose 400 se kompjuterin e kam shumë të mirë, kompjuterin e kam të mirë, keni pa një community post që e kom qitë se sa loja i barë ki kompjuter, edhe së më duhet PlayStation 4, 300 dhe 400 bilje dhe kum ble një joystick shipe për me mujt me i lujt do lojna me joystick, kur që do lojna janë shumë shtirë me i lujt në tastier, edhe mujna me i lujt me kontroller, do me thonë me kontroller e kum ble kështu kontrolleri nuk është i naj PlayStationit, po është i kompjuteri direkt për kompjuterit adin. Nuk është i PlayStationit a diçka, si 300, a si 400, a si 500. Os thjesht kështu për kompjuter adin. Që se jeni të e pa dhe këtu i ka numrat 1, 2, 3, 4, nuk i ka që shikan ato kontrolerat e PlayStationit që i kanë 4 orë, rumullak, 3 kansh, adin nuk i ka ashtu. Pumeta, po. 5. Për pas Alkit dhe Dilonit kanë e ki shok tjetër, Zohin e kam shok tjetër, edhe është edhe një shok që e kum pas në shkollë fillore, selami Allah që ku jem konun e kum pas një shok edhe që kur nuk kum ka dal besprem edhe halo biljen ato fol me ta, bilje kena halon me dal me pi kafe një dit me ta, qështu, po, normal edhe ta ulantin edhe ndisin i kam shumë shok të mira, po kuptan. 6. Kusht ka frymzu me fillu YouTube-ën? Mu më ka frymzu me nis YouTube-ën për ma herët po foli 2018-ën, 2019-ën, u kom pas kona youtuberi Albanian TV në shtajenini shumë, edhe pi atina jem kom pas inspiru ma shumë, ma herët. A që tash që e kam qitë channelin, këtu tash në qitë channel jam inspiru me bo video pita Olantit edhe Ndisit, pi këtën e dyve, jam inspiru me bo video që sheni të më po tash. 7. Pse me ndonë që t'ka ra fama? Menoj që m'ka ra fama se jeni të e pa që kohën e fundit as një lojma nuk jeni të pëlqyte one, as reagime nuk jeni të pëlqyte one, as vloga si jeni të pëlqyte one, as challenge, as kur gjëheq. Për që ata, nuk e di që jeni të bo kështu me mu, po one apet sapet, s'kom tjetër shka me thonë, thjesht menoj që m'ka ra fama për që t'pun. Kshila. 1. Munohu thumbnailat edhe logot mi bo prej vetës e jo prej ChatGPT mendimi i imi. Ua bollëm të munu mi bo thumbnailat për veti une, po apet nuk janë të hecë, vëlla, nuk janë të hecë se shumë e njeri, shumë për juve më kini adin janë dalë kundër me janë bo, apo kuptanë vëlla. Janë bo kundër me e ti sa dush ndreqi thumbnailat e mira, ndesh bani thumbnailat 8K, se te one ma nuk kanë me hecë si për para, se shumë njeri u bo kundër meje. Shumë janë të msha qëtashtit, shumë janë të më ofendu adin. Kështu që unë edhe mi bo 8K thumbnailat nuk shkoj ma si për para, o vla. Qështu. 2. Posto ma shumë video në dit, ja valla nuk muj me postu shumë video për një dit, se nuk kam ko, se jam në pun për sa dush, mu no me postu pa ka 3-4 video ma 5, s'mo në shumë valla si për para nuk muj mu kon. Kështu që lem mos mi bani këto pytje. 3. Mundohu me bo bashkëpunim me Ndisin apo youtubera tjerë, by the way shumë kum shkru sukses në YouTube. Po mënona bëll me bo bashkëpunime me ta Olantin e Ndisin edhe me këta tjerë youtubera, po s'po kanë vakt të bro asone, jo veçone, po edhe ata s'po kanë kohë, ata i ka punë të veta, apo kupton. Enes Misimi ka bo pytje 1. Sa vjeç jeni të 2? Une jam 21, Dilon sa jeti? 25. 25 vjet Diloni Shqipe. U plak njeri. Pyetja e dytë, sa stupa mendon që mundesh me i marr maksimumi? Faleminderit si përgjigje këtyre 2 pyetjeve. Pa i popriti shipen qët vet para se me shku, para se me dal 2026 në move shumë i bo 7.000 subscribe, ai shkon perfekt. Kur gjo ma shumë. Shpend gashit 04 shipe këton besoj e njini kush është një djall që ka bo shumë edita për muhe, bilhala është, amo tash veç këtu në YouTube e ka ndru emrin sa është Abazaj King, është një editori jemi, i Taulantit e Ndisit edhe Alkit mdo këtë është, edhe bën edita për kejt, qysh mundet me bo halal i koft, kur adin, halal të koft. Dzahi ka po pytje shipe, Dza Halilaj, ose... Danubi. Pytja e parë, cila lojë të pëlqen? Mu mas shumë ti më pëlqen GTA 500 edhe Forza Horizon 500. Mu GTA-ja. 2. Cilën vend Kosovës ki qef me jetu? Kom qef me jetu në Prishtinë. Kom qef me jetu në Prishtinë se është
Prishtina është shumë i madhe dhe ki shumë sene me eksploru. Adin mund është me bo video ki me bo plot, është kopsi zoologjik më dokët në Prishtinë, mund është me bo plot video në Prishtinë, edhe kështu qendra tregtare ka shumë Prishtina që dione. Soni jam një djalë që kam qef me vizitu qëto shopping centrat e mdhaja që janë si për shembull Albi Malli, Prishtina Malli, Grande Malli, Central Parki që janë Prishtinë këto që janë adin. Unë kam qef me jetu në Gjilan, ku jeton te? Qysh ben Gjilan po këto mangupit myto vëllav janë këto mangupa ki plot. Në Gjilan Prishtinë. Jetoj në Gjilan për... A pëtel? Po. 3, veç vazhdo me video, dza falimderi shumë bro. Fisnik, Allara i 71 ka po pyetje a do hysh live dhe a do lush Among Us me fansat. Nuk e di jam me hi live se nuk jam të post ko me pun po jam non stop. Edhe me lujt Among Us nuk besoj që luj ma se Among Us i ka dek ma si loj. Nuk është e famshme ma. Ismet Muhadri në 6B ka po pyetje që sa njiheni me Dilonin. Na shqipët e mija me Dilonin njihemi që 5 vjet mos ga bofsha. Po shqipët e mija që 5 vjet 2020 që atëhere, kur ke pandemija që atëhere u njoftova me këtë Dilonin edhe kena pas fol, nuk kena kom pas qelë shumë e zvetis të nuk e njësh me një tjetri mirë, apedin qështo, po tash që t'jena mirë, adin e qojna si mu kon vlazni shkort. Osmani, për Avdijen. Anisa Osmani, 1, 2, 3, 4, 5. Pyetja e parë e Avdijes. A je ka najherë në Gjermoni? Jo, shqipët e mija nuk jëm konë kur. 2. Cili është ushqimi jo ti preferum? Pizzat edhe shpagetat i kam rak shumë. 3. Cili është ëmbëlsira jo te preferume? Çfarë pyetje? Po kejtë ëmbëlsinat janë të mira te Anisa, se mdo këtë kuke qik. Kejtë ëmbëlsinat janë të mira, nuk janë të këshia, adin kejtë janë të mira krejt, s'ka nejsen të keq. 4. Kur ja ke nis YouTube-ës, qysh je ndi për herë të parë, veç vazhdo vdit baba je. Ja kom nis kur ja kom nis YouTube-ës, qysh jom ni, Kur ja kom nis YouTube-ës, shqipët e mija, unë jom ni shumë keq, jom ni shumë i mbëllt, se nuk disha, adin kisha emocione shumë vlla, adin kur fash ashtu para njerëzve më doke di që shumë, adin keq më doke, adin po qe qëtashtit jom mi, qëtashtit se ka mo problem, dal para kamerës foli si kur gjoje që adin jom sumo. Ziko Play ka po pytje një, nëse një dit nuk do kishim me as një shikus, a do vazhdoje prap të bësh video. Ziko Play në qofse ki shku që shtu puna, veç pak shqipe ta shkëthina, veç pak bro. Okej, shqipe që ku këthym, po vazhdojna me që t'ju djalin Ziko Play ka po pytje një. Nëse një dit nuk do të kishim as një shikus, a do vazhdoje prap të bësh video. Në qofse kishar që kjo dit mos me marr as një shikus në video, one normal që s'kisha vazhdu se nuk duhet mu YouTube-ja kur as një vetë s'këshyra dhe une e kisha lon si shamir me këtë pun heq, apo kupton? 2. Nëse do mund të takaje verzionin ton të para 5 viteve qfar do i thoshe, kisha ka menu mi thonë në qofse e takaje me menën teme, në qofse e takaj vetën teme para 5 vjetet që jem konë. Qka i kisha thonë, tja je budalla qka që ju e dini shqipët e mija që shumë e njeri mu qëta shqinit unë përsion që chanelëm kini përsil dhe ma heret kër më konë YouTube 2020 që atëherë 2018 kur kum po video e dini që dhëmt une i kum pas në shumë keq dhëmt une ekstrem keq i kum pas edhe flokt i kum pas tepër keq s'kum pas flok gati heq amo qëta shqit shqipe kam amo i kam apet shqipe trolla jeni të e pa unë apet i kam trolla flokt adin amo si për para që shem konë që s'kum pas as një, nuk jam si për para, ama tralla i kam shumë, peshin edhe vetë. Që shto u kry pytja këti, a baza i vetë edit, një a merë pare për YouTube-ës. Kum pas marë pare për YouTube-ës, po YouTube jema ka prishën atë monetizimin e videove edhe ma nuk jom të mujt me marë pare për YouTube-ës edhe nuk jom të mujt më ndreq, nuk jom të mujt me ndreq. Bolo më nu edhe ta ulant me më ndreq, ama nuk ka mujt asaj, tha nuk të punan më me ndreq. Tu ka prish keq kjo monetizimi videove, ma nuk muna me bo me ndreq për me marë pare, harrën e këta. Pytja e dytë, sa vjeq je? Une jam 21, ti Dilan? 25. 3. Cili YouTube është më i miri për YouTube? Krejt YouTubera shqipe janë të mirë, pa marë parasysh, gjdo YouTuber, une e këshyri e përcjeli, gjdo video ja përcjeli, adin. Kejt YouTubera shqiptari respektoj, i neroj, adin, nuk kam kur gjo kundur as njanit. Edhe normal ta ulanti, ajo është normal, është shumë ma i mirë për YouTube, dhe më thonë për krejt janë të mirë vlo, nuk jam të thonë që vesh njani, po për krejt kam respekte, nuk kam për kërkan as një urrejtje, respekte për krejt, qështu, s'kam kur gjo ma shumë.
4 a je i lidhur, jo shqipët e mia nuk jam i lidh, edhe mos mi bëni për ma që të pyetje ju kum kallzu kur e kum bo Q&A-n e fundit, ju kum kallzu, mos u bëni pyetje a jam i lidhur, a kam femën, ase këto pyetje mos mi bëni ma, ju kum kallzu njerë. 5. A mendon me lan YouTube-ën? Njëherë jo shqipët e mia, po në qofë se vazhdon klikimet mos mu marë si për para, normal që e lonë, s'kom shka mirë na ma. Adin në veç lonë na këtë, kur njerëzit nuk i pëlqejnë ma, adin, s'kom shka mirë na ma. Vazhdav dikur mos unaj lej lafët e tjerve. Po jam të umonu, po nuk jam të mujtë shqipët e mia se, po ka ofendime shumë, lo, adin, ja vdija e tyren pa lidhje, ja vdija pinguc qikat, po jo fol qikave, jo anena, jo knena, jeni të fol do pyetje që unë si bëj këto sene. Po nuk e di ju shka jeni të bo këto pyetje këta njerëzit që po thojnë që shtojmë të thonë. Unë nuk e di vlo shak keni kështu tavdia pinguc femnate, pingacmane, anekne, jo shqipët e mia nuk jam bre asi tipi, nuk jam asi tipi shqipe ju më shini be mu, që shumë shini në YouTube, që ashtu jam edhe në realitet o vlo. Kërkonu nëse nga smoj, heq, mos menoni kështu se nuk jam unë asi tipi. Pyetja tjetër, Suel Brahimi, Cila ka dash me thonë për e pas ka nga tru një shkrojnë? Cila është dëshira jote ma e madhe e respekt? Dëshira e me ma e madhe është me i bo 7 stuba brenda qëti viti edhe me pas një kompjuter gaming që e kanë krejt shqiptaria, krejt youtubera shqiptar. Edhe pse që tonë që e ka ma nuk është i keq, i mirë është edhe kë, shumë lojna po që janë ultra, pa problema, dhe njerë se kam një jetin me ndrua, ma normal që gjithë kush i ka qef me pas një kompjuter, si kur që e kanë krejt, a që ashtu? Po normal. Taolanta bazloj V3F ka po pyetje a ki me lujt na i loj me Alkin edhe Dilonin veç vazhdo. Po Taolanta bruta, unë me Avdion unë vetëm të luaj ndryshme. Po valla, qep ju thot edhe ky po lujna shumë lujna me Dilonin, ama nuk keni të i pëlqy. Në normal që nuk jena të mujtën as edhe me Alkin si jam të mujt as me fol as kur gjose s'po kam ku asone. Po i kam punët e mia, po do ta din çështu po do të me këshyr punën teme, në punë po jam çdo ditë, bile kanë herë s'pe kam pushim asnjëherë, se po ka punë ekstrem shumë luk po është edhe nuk po kam pushim hiç kanë herë. Që bile sot është e mërkur edhe gjeta një pushim të mirë, me fol bile me këtë Dilonin edhe me bo qët video me Q&A që e këna lon shumë anash, a din e këna lon që një muj e këna nis këtë video, po me këtë pas të kom qit, po s'kena pas me bo. Po dhe, që tash mas një muj jena të e bo. Dion se i dio i të, sa suba me nën që kimi bo. Po kam qef që pëtë e mija me i bo 7.000 suba para se me dal, para se mu kry ky vet. Po ta shumë në qofë se bonë, mirë në qofë se s'bonë, s'ka dert. Taolanta Rose, a do bo një vloga bash me Dilonin në për qytetet të ndryshme? Po kishëm bo me gjithë qef, pse jo? Të shpejt, po shqipë dhe mi Avdia është po e zdanë punë, dhe një mlejt po pënan, ku? Dhe, po dhe, po. Në vëjinë, qa është kë e më rodoj. Edhe Shkupi është Shqipëri. Po e di se edhe në Shkup ka shumë shqiptar edhe shumë ka njerëz mirë. Belane ka Shkupi e kam edhe një shoqe, po si jam të post kontakt mas me ta. Para një muje, janë nësë me fol pak me atë disën Shqipe për dini kush është, po apet hina këshyra, apet kishim kish bo blok, ku nuk e di arsyën për çka, po në qofë se ka nëj fa punën adin, okej, nuk është problem adin, bilivesh adin, në qofë se ka bon adin a i djallë që i ka pëlqy adin, si frajera diçka, adin, s'ka dert adin, unë s'ka lidhja adin, ashtu kështu adin. Normal, nështë se le, naj me fol me djemë tjere dhe tana që ata më ka bo blok, ama nuk jom të edhis bashkë sakt, nuk jom të edhis që që ka ndoll me ta, se që një javë më ka bo blok apet, bile tashtë më ka bo blok, se një herë më pa të hik veç adin, tana kena pas fol me ta, po që apet para një javë më ka bo blok, nuk e di që arsujem pse, po shnash. Qëtë janë qika dhe? Albion Baba i ka bo pyetje, në cilin qytet e Kosovës ke qenë as njëherë dhe cilin qytet ki qef me vizitu veç vazhdo. Nuk jëm kon, jo në ke qytetet e Kosovës jëm kon, në Mitrovic nuk jëm kon, as njëhere, në Pej nuk jëm kon as njëhere, në Prizren nuk jëm kon as njëhere, në këto vene tjera po, në këto vene tjera jëm kon, edhe në Gjakov nuk jëm kon kur, ama në këto venet e tjera të Kosovës jëm kon, në Gjilan po, normal Gjilanit jëm vet, në Prishtin jëm kon, Feriza jëm kon, qështu adin veç, qështu. Klevin HKU 5F, në sa vjeq je, unë jam 21, ti Dilan? 25.
Okej. 2. A je I dashuruar. jo, ka dash nështë me thonë, a ke të dashur? Po. Jo, Kevin, nuk kam dashur edhe ju kom thonë qëto pyetje me dashur, dashur, mos mi bëni ma. Ju lutna. 3. Me kë cili youtuber të pëlqen, po pse s'pas ke shkruajt mirë o vlla? Me kë youtuber të pëlqen? Me cili youtuber të pëlqen? Krejt youtuberat që më pëlqejnë, përgjithësi krejt janë të mirë, respekte për krejt. Quick Dash Clips ka bo pyetje sa peshon Hana. Ku shfar pyetje? Ku di mërdo jone smatet Hana o vlla, se Hana është nalt në qiell. Çfarë pyetje pa lidhje? Lionel Messi, jo Messi, shkon aty. Lionel VNM ka bë pyetje, a ke të dashur? S'po përgjigj na bën këtë pyetje 100 herë, ju kum thonë mos bëni pyetje a ki dashur ajo. Nuk kam, edhe mos më bëni moksi pyetjeve burr, ju lutna. A do të doja të shkoje në Kore? A atje ku anina ka Kina? Qanej, po. Pse mos me shku edhe pse atje virusa veç vinë, po me shku për një vizit në ashta kisha shku në njerë. Alde kur këdesh një YouTube, kur të janë aldia kënë dhe me për. Pyetja e 3. A e një youtuber në Alaudin Mustafaj? Po e njoh, shipe respekte shumë edhe për ta, respekte për kejt thash. Dhe e fundit, a do të lush Free Fire ose FC Mobile? FC Mobile kom lujt njëre, kom po që nuk ka hece dhe nuk i kom vazhdu ma. E Free Fire e kisha provu edhe një video, pse jo? Hello, të një më ka bëpyti se kjo qikish, më ka pas kallëzu, si ja ka lënë mira keq. Her mirë, her keq. Her mirë, her keq, apo kupton? Jeni youtuberat më të mirë të Iloni dhe te, falemderit shumë. Hello, te. Faleminderit Voice, e di që je Voice, më ke thone për komente jem Voice, edhe respekte. Problemi FTBLN, a ki kontakt me Disën? Kum pasën shipe kontakt para një mujit, njerë që ju kum kallëzu që u kam pas prek pi njerëzve që kanë thonë jo kishone kom ofendu Disën keq, jo kishe kum fol keq për ta. Njerë jena pas prish që ashtu, po ta na mas 2 muje ndokët, ma ka i ka din apet këna nis me fola ma, që tash para një jave apet më ka bo blok, tash nuk kam kontakt më kërkon hiq. Apet s'kam kontakt me ta më kërkon. Epic Ship ka bo pyetje, a je fan si animes dhe cila është animja jote e preferume, dhe kush të inspiroj me së shumti për me janis YouTube-ës. Nuk jam fort fan si madh i animeve, po animet që më pëlqej më shumë ti këto animet me Dragon Ball, këto i kam qef shumë. Anima jeme e preferume është Goku, do me thënë Goku më pëlqen shumë. Edhe pse s'këshyrë në anime ma, s'kum këshyrë kur gati, ama nejse në fakt kur jem koni vogël, po normal kena këshyrë kejt, ama Goku ne kam shumë favorite. Dhe kush të inspiroj me së shumë të mi janis YouTube-ës. Pre kum pasta channeli 2018 që kum pas bo video, më jam inspiru prej Albanian TV, nashta njëni kush është ai, është djali Shqipnisë ai Dario Gjeta e ka emrin, edhe pi atine jam kom pas inspiru ma heret, e ta është në qëtë channel ku jeni të mpa që 3 vjet jam, edhe jam inspiru pi Taulan Tabazaj. Shpetim Gerti Gango, ka po pyetje, o bro, a do më bësh një vlog me Dilonin respekte për Avdin? Shumë shpejt shqipët e mija nashta kena me bo një vlog, se nashta shumë shpejt ko me shku në Ferizaj, se ku i Ferizajt është, apo? Po, Ferizajt. Po, në Ferizaj shqipët e mija ko me shku shumë shpejt edhe ko me shku mja qu një kamerë, që e kum pas përdorën një farë kamere mama ti, edhe kum vendos mja dhom këti Dilonit, i kum kallëzu edhe këti në një dit, kum mja qu qatë kamerën atje në Ferizaj edhe normal kena me bo vlogi kur takona me to, normal. A do duhesh Minecraft. Pre tash të këshirë me këto komentet e tjera. Halim Shatri ka bo pytje. Ajt, letzoje Dilon ti një pytje se s'kum lonish me fol gjatë gjithë videos, bro. A do duhesh Minecraft, po thot. Halim nuk e di bro a kësha lujt më Minecraft se që shu kallëzova ma herët, që shumë e njëri tash të bo kundër meja dhe ma nuk po i pëlqen as një video te une. Jo vesh video loja nuk jën të pëlqy, pas vloga mos jeni të pëlqy te une, as challenge-a, as reagime, as kur gjesh nuk jeni të pëlqy, dhe Minecraft-un apet kisha nis me lujt, nuk është që kisha hec ma. Se shumë e njëri jeni bo kundër meja dhe nuk hecin ma. Kështu që jo. 2. A do lush FIFA 2? Nëste gjorë këtë është me thënë, po habit. Nashta ke dosh me thënë FIFA 26. Nuk e di shipe, po nashta ko me provu, një det me lujt FIFA 26, edhe pse një me tash të kom kontrolerin, pile me kontroler është ma let me lujt. Hajde tretën Dilon. A do duhesh Roblox? Roblox, unë e gati
unë e Roblox gati, për dit jom të lujt, jeni të po video, jom të lujt stilo brain rot, po nuk jeni të pëlqy, as ato mos jeni të pëlqy, te une jo, nuk jeni të pëlqy, as videot Roblox nuk jeni të pëlqy. 4. Sa suba kishe mujt me i bo si vjet? Masi si vjet që pe i bona 6.000 suba, jom të prit para se me i në 2026, në mujshu me i bo 7.000 suba, është mirë, ma shumë zisha thëm. 5, hajde Dylan. Inshallah i ban 10 suba avde. Inshallah i ban 10.000 suba. Amin inshallah brud, po ka kobro deri sa të bon këto suba se në YouTube është puna ma e shtirë për me shku viral. Ti edhim për shembull në TikTok, shkon viral për një orë. Po një veda pastan një bëlla akin, a në YouTube është a i këshibë dhe mija. Nuk ka der, jo më në shpak avde, jo në më në që lete ka avdia, jo shqipë të mija, din 5 ore avdia të editu vedja. Po talë bebekem. Qa hek, thom në even, editor, e copyright, do me hek, do me shti pran video, ka dhoj avde? Po valla që qishto po thot Diloni qashtu. Jo mo ne, po edhe Diloni ka shumë punë normal edhe kë. Me editue, me i prej ato pjesë të me këshu si t'ken copyright, me shty atë video, me shti me editua të njëhere, mi a hek qatë pjesën ku e ka kop copyrighti, ta na me qita pet në YouTube me këshu në qofë se kapet copyright, a pet do të me fshi me shti me editua dhe njëhere, zoti madh, ka shumë pun. Kalos ta ma mirë bruda, falemderi shumë halim, e që shke puna te videot virale në YouTube. Me shku viral në YouTube e ki pak si shtirë se në YouTube është puna ma e shtirë për me shku viral. A që për shembullone po hi në TikTok tem. Po hi në TikTok tem edhe pju kalzoj o qka doj. O heke. Qashto. Edhe qështo. Qysh keshtë ju thonë që në TikTok jem këto. Shkojnë atë TikTok i jem. Që videon e fundi që e kum postu në TikTok është që kja. Që i kum qitën 4 foto që i kum bo këtë në gjilan të albi mal, qëre sa shumë ka vez. A jetë e po bro? Po. Qëre, a peshe shqipe sa shumë ka vez. Veqet... Qëre, veç që ta e kum qitë, veç foto kum qitë, kur gjë tjetër s'kum qitë, as nuk kum qitë në video të knu vet me muzik, të e une veç të e livrit gojnë a diqka, veç e kum qitën që të foto i ka marrë 259 lajka. Që në TikTok ti me dhez është shumë letë. Qëre për shembull, qëre sa view sa i ka marrë 68.700 view sa i ka marrë veç që kjo video që s'ka pas kur gjë heq. Veç që në konë foto që i kum bo, as nuk i kum editu fotot, as kur gjë veç një muzik ja kum qit, edhe që, bum, 68.700 viewsa. Ade edhe kje gjesti për shumë viewsa për qëre për shembull kjo me gjestin që e kum bo, si tha gjesti, s'ka që ka të vynë parja, as fama kur zemrën e kitë thyne gjama, qëre sa mirë ka shku, 58.900, edhe kjo apet është pak ma pak se kjo, tja peshe kjo sa shumë ka hec, qëre kjo tjetra, Ferro Thretezanin, mashallah, 40.200 i ka marrë, kur e kum qitë, që kjo tjetra është një filmi shqip, ku e ka lujt këna Serafuna ose Gjekse, 300 që ka shpia, qëre sa i ka marrë, 233.600, që është shumë shpejt kum dhez në TikTok, qëre sa lajka i ku marrë, 9.694 lajka, ku në TikTok ti dhez për me njëherë, shumë let mund është me shku viral në TikTok, a në YouTube është te për shtirë me shku viral, që apeshe, që kjo tjetra, halo single dola pak në shesh vet, qëre kjo, 16.400 këtu kur gjës kum bo, pos që e kum shkujtën që ton halo single dola pak në shesh vet, edhe dhe emoji si tukajt, një muzik të finemit, që shkja e muzika e finimit akoma, qëre sa ka dhez, 16.400, qëre sa mirë. Këtu, apeshin i shqipe që në TikTok, une jam të pas ma shumë famë se në YouTube. Se në TikTok me shku viral e ki shumë let, a qështo? Se TikTok i të bën viral vet, edhe në Instagram është tirë me arrit, edhe në Instagram sidomos është mund me t'i pa videot veç ata që t'kanë follow. Qështu, api që në TikTok, shumë jenë ato jom të pasën sukses unë për veti për foli. Në TikTok unë për veti jom të pasën 100 herë ma shumë sukses se sa në YouTube e pranoj. E pata dhe vetë. Imerita. Ka bë pytje i pas ka bo, sa pytje mëre? 4, apo? 5 i pas ka bo. Të parën, unë e pe lexoj, a do lush FIFA? Jo.
nuk o me lujt FIFA, jo. Hajde dytën Dilan. A do të bësh me mua reaction në video në TikTok? Kum po që i ki do video që i ke qitë për Taolantin, ne shumë shpejt që pe ka marrë një video ku me bo reaction editat e Taolantit, për gjithashtu edhe editat e mi që mi kini bo, ma herë që mi kam bo. 3. A ki për të lujt me mu në një loj në Roblox? Po aje kisha lujt në loj në Roblox, po kur po hiu në Roblox me bo në video, po është vonë shumë. Se unë i pi bëj videot natën, apo kupton? A do luash 99 det, 99 night, dhe forest. Tu jem pytit e mija, 99 night in the forest, besoj që ku me lujt apet nështë edhe me Dilonin bashk, se kum pa që ka ndalë shumë update-a ka ndalë të kjo loja, edhe ku me këshyrë me bo një pjesë dytë me këtë loj me këshyrë qysh po hec, se kum bo një pjesë këtë në këtë chanelin e këtu Avdi Berisha të këj madhe, po nuk është që ka hec mira, ma apet deri dikun mirë është, po një pjesë dytë besoj ko me bo shumë shpejt. 5. Cili është ushqimi yt i preferum? Ushqimi jemi preferum është thash një herë janë shpagetat edhe pizzat. Për ty Dilan? Njëjt, që shmi marë, njëjt. Edhe luaj. Taolant Hysa, i4M, do lush Rocket League. Ko me provu edhe atë loj, kom pas lujt një herë, ish loj e mirë, ish futbol me kere, kom pas lujtën të ato chanellat e vjetër qka i kom pas, kom lujtën, po nashta kom e lujt apet, pytja e dy Dilan, ledzo. A vëtë sa vjeti? Une jam 21, e Diloni është 25. Ke me ndu me bashkëpunosh me na youtuber. Jëm të menu Shqipe, po nuk po kanë koha sa ta se dhata pi kanë punë dhe veta, adin. Ka diqka mes teje edhe disës. Jo Shqipe, jo. Ska kur gjo se s'kena pas na kur gjo mes veti, thjeshti na konë shoqet mirë, do me thonë shoqet mirë na konë. Ska kur gjo, ju tregova njere që para një javë m'ka bo blok, edhe mos kam kontakt kërkon. Cila është pija që të pëlqen më shumë? Pija jeme e preferume është Golden Eagle-in e preferoj shumë, unë e kam qef shumë. Allona, njëjt. Edhe pyetja e fundit për këtë Taolant Hysën është cila patetin të pëlqen më shumë? Lay's ti pëlqej shumë, jo do chipsa Lay's, ato më pëlqejnë shumë. Mua patusi. A çto kanë pyetje ta ku po shpejti kena lexuar vëlla? Shkojna çto ta bojna 100 se kum rrit puna për video. Çështu Shqipe nuk po di çka më thon, po që Shqipe ku e keni Dilonin, shkoni bëni një subscribe, e keni edhe linkin e këtij në description, jam Jalo. Edhe shkoni bëni subscribe kush nuk e ka. Je ka që channel që këtu poston për shembull reagime, naj loj aty këtu, naj loj horror, a video me Roblox mon këtë channel kë nuk poston, po video me Roblox të pi Dilonit keni me pate channeli këtë tjetër që është Diloni Blox, që këtu e ka qel një channel ku si e ka qel channelin këtu ka dhez me njëherë, i kanë shku video shumë viral këtu me njëherë, qëre për shembull para 12 ditë kjo pula kokate për e keqe i ka shku 1900 viewsa. Kriminali ma i madh në Emergency Hamburg 1700 i ka marrë. Videon që kena bo bashk çka janë këto evente në Silver Brain Rot që na ka tranu kombiterat në ditë, prukon që ky fare eventi që sa u kry keni event, bum, vishin 100 tjera. Sunalqin, edhe që çka janë këtë eventin si i ka marrë 1500 qëre në këtë channel, këtë djali ka dhez bro halal i koft këti, jo veç këto, po edhe të channeli Diloni Gaming edhe këtu djali është të hecë shumë mirë. Për fillim është mirë, nuk është keq. Qështonë në fillim kur janë nisa YouTube-ës, marsha që kaq viewsa te për pak, nuk hecja, të namas një kohë kur janë nisë me bo video Minecraft që aty më dhes që mu ka 3.000, 4.000, 5.000 mi marshin vëndet, pa pe që ta shtit ku më ra pak se ju kalzova që shumit se e një bo kundër meje, jo më bo kundër meje, po qështonë s'kom tjetër Shqipe shka me thonë, ma mërmenja se ju ka pëlqy, ma mërmenja Shqipët e mija se ju ka pëlqy që kjo video që kena bo mas një muje kena lënë si ona është na bo halal Shqipe pak, që kena, po që kingi Shqipe, që Shqipe baba ku e qiti një video, që bile një like që tu bile dhe një herë koment ku mi thonë, veç vazhdo më i bëro kur mos u ndal baba je. Koment. Mu Shqipët e mija në gjdo video të Taolantit mu keni aktiv. Në gjdo video të Taolantit nuk ka video të Taolantit që nuk i komentoj komente. Në gjdo video i komentoj se është king, është baba, është kejt.
edhe e këshyri për çdo ditë, ja këshyri videot. Kur jam mërzitshëm diçka, veç i këshyri videot e Taulant Kingit, edhe adin qesona vlla, di se qashtu, se është baba ky Taulanti. Edhe shqipone s'po di çka me thon, mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe prej mia dhe Dilonit, veç ju përshëndesëm edhe natën e mirë.